A rrezikon ky proces që do destabilizojë jetën politike në Kosovë? Well, that is always that has been a worry in the past, but I think that Kosovo politics. Ky ka qenë një shqetësim në të kaluarën. Por mendoj se politikat e Kosovës janë maturuar që nga fundi i viteve 90. Kosova është shpallur e pavarur. Gjenerata e re e politikanëve të rinj të Kosovës tashmë ka ecur përpara. E kështu, besoj se ka më shumë qëndrueshmëri në shoqëri. Ka ndoshta edhe më shumë maturi dhe hapësirë për reflektim, për të përballur me çdo përçarje, që do të thotë se çdo njeri nga katër liderët që po përballet me një dënim të mundshëm, mund të detyrohet të heqë dorë nga skena politike e Kosovës. Por nuk jam pesimist, dhe shoqëria kosovare do mund ta kalojë edhe këtë situatë.